Tani ty të kanë etiketuar me shumë të tjerash edhe mm-hmm. si një vajzë e cila bën një jetë luksoze shumë të egzageruar krahasimisht me një rrogë gazetareje. Mm-hmm. A paguhesh ti më shumë sa gazetaret e tjera? Ajo do bëj biznes. Po, paguem, pa tjetër, në digital paktet janë paguar më shumë se gazetarët e tjera, po kjo vjen për shkak të performancës time, edhe për shkak se kam qenë dikute 5-6 vite e imazhit digital, kështu që paguem, pa diskutim, nuk është se më ka munguar ndë njerë pagesa, po kjo s'ka të bëjë me jetën time luksoze, apo tepër të egzageruar, sepse njerëzit, kam përshtyve këtu Shqiprimit gjitha, janë mësuar që njerëzit që dalin televizor, kështu tjenë, pa buksa në një farë mënyrë, sepse duket sikur ti ose jetë tepër i egzageruar ose s'ke para për të jetuar. Ndërkohë që një njeri nuk është thjesht ajo ikona që del televizor, se ka një jetë, ka një familje nga mbrapa, ka tradita, po edhe varet po pra, se çfarë ka rënë mbrapa ka, që është nga vinë të lekët, kjo ishte pyetja. Unë jam te vetingu këtu, tani se po kuptoj. Jo, publiku duhet të respektuar kanë një kuriozitet dhe duhet të shkojnë te hipoteka Tiranës dhe shohin edhe se çka ka mund, çka s'ka mund, po edhe mjafton mbiemri im Beiler, që është zotrin, edhe unë e shpjegova te Instagrami që gjysja ime ka qenë një nga ato tiranësit e vjetra, nuk jeton më, se vazhdojnë ende, po gjysja të sot e kështu, po jam pjesë e faktit të qenurit vajzë mediatike. Gjysja ime vjen nga një familje pasur tiranase, që ka patur edhe prona e gjitha, kështu që unë kam pse i shpjegoj njeriu se mirë janë gjyshet o zot. Nga se më vin, sepse nuk i kam vjedhur askujt, kështu që ato pastaj nuk është se nuk mendoj që jam unë njeriu që duhet diskutojmë më shumë për këtë gjëra. Jo, po e the, të paktën në helikopter, nuk është se kanë ditë çuditë madhe në 2019. Megjithatë na pëlqeu shumë përgjigjja jote, kjo është e rëndësishme. Kjo është vërtet, kjo është e vërteta.